Divorci në familjen mbretërore duket se nuk kaloi qetësisht, ashtu siç pretenduan Princ Leka dhe Elia Zaharia, kur njoftuan ndarjen e tyre. Pas ditën e 5 marsit, të dy u paraqitën në komisariatin nr. 1 në Tiranë, ku denoncuan njëri tjetrin për dhunë. I pari kallëzoi Princ Leka, i cili tha para uniformave blu se është sulmuar pas ditën e 5 marsit nga babai i ish bashkëshortes, Gjergj Zaharia. Ngjarja ndodhi në oborrin mbretëror ku Princ Leka shkoi të takonte të bijën Geraldinën, vetëm 3 vjeç. Aty u përball me ish vjerrin Gjergj Zaharin dhe pretendon se u sulmua nga ai, jo vetëm verbalisht, por edhe fizikisht, duke i shqyer xhupin dhe goditur me shkelma e sende të forta. Në këto kushte ai u largua dhe u paraqit në polici për kallëzim. Gjatë këtij episodi, Elia nuk ndodhej në këto ambiente. Të dhunshëm e përshkruan këtë episod edhe Gjergj Zaharia, i cili ka thënë para uniformave blu se është i moshuar dhe nuk e ka dhunuar princin, por është mbrojtur prej tij. Në komisariat ka shkuar edhe Elia Zaharia, e cila ka thënë se ajo ka përjetuar dhunë nga princi dhe për këtë ka kryer kallëzim. Të gjithë palëve të përfshira u është bërë një akt ekspertimi mjekoligjor dhe është depozituar kërkesa në gjykat për urdhër të menjëhershëm. Princ Leka dhe partnerja e tij Elia Zaharia i dhanë fund martesës së tyre 7 vjeçare dhe rreth një dekade histori dashurie, fundin e vitit të kaluar, ndërsa zyrtarisht princi e konfirmoi divorcin më 15 janar.